Mirë, për të mësuar më shumë mbi situatën në veri, do të kemi një lidhje të drejtë për drejtë me analistin Gazmir Raci. Zoti Raci, të përshëndes. Nuk e di tension në veri të Kosovës më njëherë pas betimit të kryetarëve, por njëkohësisht edhe thirrjes e një tubimi nga ana e presidentit Vučić. Nuk e di si ke parë këto ngjarje të minutës fundit. Natyrisht që janë shumë shqetësuese këto që ka po ndodhur në pjesën veriore dhe për mendimin tim janë tendencat federatës ruse përmes Serbisë për ta destabilizuar jo vetëm pjesën veriore të Kosovës, jo vetëm Kosovën, por gjithë rajonin. Para një jave ose dy jave më saktë nuk e di, shefi i shërbimit sekret të Serbisë ka qenë në vizitë në Rusi. E po ashtu edhe presidenti i Republikës Srpskas ka qenë si emisar i Vučićit në Federatën Ruse për vizitë. Andaj Rusia vazhdon ta mbajë nën kontroll të hekur Serbinë dhe përmes Serbisë tashmë detyrohet ta destabilizojë rajonin, ka dështuar përmes Malit Zi dhe tashmë ka betejën e fundit e ka veriun e Kosovës ku që synon ta këtë nën kontroll Republikën e Kosovës e kështu edhe të jetë faktor gjoja pa që je për stabilitetin rajonal. Institucionet e Kosovës duhet të jenë shumë vigilente, duhet të jenë shumë të kujdesshme në përdorimin e forcës dhe mos të bien prej e provokimeve, sepse sot përsëri Serbia shkeli rënd marrëveshjen e fundit apo planin franko-gjerman dhe pikën 3 të preambulës atij plani ku Serbia ka marrë obligime ndërkombëtare për mos ta cenuar kufirin e Kosovës. Dhe me lajmin që kemi pa këto momentet të fundit që ai ka nxjerr ushtrin nga kazerma dhe do ta nis drejt kufirit, kjo i bie shkelja më e rëndë që mund t'i ketë ndodhur këtij plani që ka sponsorizuar Gjermania dhe Franca e shërbat. E un pres që këto tri fuqi të mëdha botërore, natyrisht në Britania e Madhe, ta dënojnë këtë agresion të hapur të Serbisë drejt kufirit të Kosovës dhe të evidentohet në raportin e Serbisë drejt Bashkimit Evropian, sepse ne tashmë e di që plani franko-gjerman është obligativ për rrugën e Serbisë drejt antarësimit në Bashkimin Evropian.